blokot atje, vjen këto, të kjo pjesë mund me pa, të kjo gjypi këto, dhe tu i shkan si fontan, edhe për moshet e të rakja. Me shkrem, me goj, kemi lutë, kemi prit, 3 vite janë shumë të mlaje. Qa është qaj e zhuron? Po na e nalë krejtë. Si shduke zotri dushe, është i nxanën. Mesazhet të shumë të tashme janë të ardhë prej qytetarve lidhur me problemet që ata janë të përballë në qytetin e Prishtinës. Një qytetare anonime na ka tregu që në kompleksin Erta, këtu në Matiçan, është një hyrja e gjashtë, është pothuaj se garazhda e stërmbushur me kanalizim. Si pasoj, ata kanë shumë probleme me erën që është kriju këtu, e gjendja është merë. Na sot jemi ardhë pikrisht këtu për me po gjendje nga ofër, e për me po gjendje një dueni edhe ju me ardhë bashkë me neve. Veç kujdes që ndrym që këne i ka shkodhë. Të merë. Qëtu po gete dhe po shkoj ka kanalizimit të pushtë. Përveç gjendjes së tmerrshme, këtu jemi të po edhe lifti që është ende i papërfunduar, por që shpërshihet, domethënë komplet kanalizimi është u kullu këtu në lift. Qa është qaj e zhuron? Është e ngre, apo? E thash këtu jemi bashkë me disa prej banorëve që jetojnë këtu edhe kanë me na tregu pak ma gjerësisht rreth këti problemi. Që sa ku është që kjo problem? Pa, që 3 vite se përsëritet gabimi njëjtë, më thëmë pas trohët, mushët uj, rrjedhë uj në të nantë, edhe është pjesë e kanalizimit të shpeshef edhe këto. Është, dhe me thëmë, për derdhe kanalizimit tërkohën. Kemi bankes, kemi thirë kompani, kanë ardhe, kanë pas tru, por prapë gjendje nuk regullu, dhe me thëmë, nuk për regullu, po vetëm po pas trohët, vetëm po shtyhët tërkohën. Edhe sot kemi thirë edhe inspekcionin, edhe na kanë thënë që në ndërkohë kanë marrë me pastru, sa dhe erdhe një mjeshtër e shikoj, po sa kërgjës më na me bunë këtë aspekt, do të regulohet. Zakonisht të ndë të regulohet, po asgjës është të regulohet. E arë zbulu së paku defekti, po është të problemi? Nuk pedim se ne kemi bo kërkes, po nuk në kanë, nuk po thonë, nuk pedin asë ata për ndogës, se di, po problemi. Ka blokada shumë, kësha me në objektin në anja që i thojmë, që ose blokota atje, vjen këto, të kjo pjesë mund me pa, të kjo gjypi këto, dhe dhe tu i shkan si fontan, edhe për moshet e të rakja. Do me thanë, krejt objektet janë të lidhëna me këtë garo? Pa, po ma mërmenë, unë ekspert nuk jem, po më bazë zasanës e 3 vite që jemi banes të, besëm që është problemi madhë me kanalizim, edhe nuk është ka bëhë të kërgjohë, kjo është barem një pika me madhë, se ka dhe probleme tjera të ndërtimit, po kjo është me kanalizim, me fekale, kjo është tepërt. Dhe me thënë kjo nuk është funksionale? Absolutisht jo, jo së mujnë asë garajat njëzë që i kam blinë, më në mi përdorë, si shpeshef një dhe gjendjen. Edhe kemi bua në kesa, jemi mënu me të mirë, kemi mënu me shkrem, me goj, kemi lutë, kemi prit, 3 vite janë shumë të mlaje. 3 vite. A ka në i kompani kështu specifike që keni për pastrimin e të? Është kompania me nëmbajtës shkallëve këtu, por jo që është për garazha, ose për nëmbajtës kësana, është kompania se ka ndërtu, po i ka lanë punë paka shumë si në punë gjysmë, edhe në shkurt, që shpeshef në dhe vetë kjo së... A këni provu në i herë me mbëllë këtu këtë pjesën për shkashtë? Kemi bisku diskutu, po prapë se prapë jenë shumë hapsira që shkën në aroma nuk nalët, kur gjë nuk është diska që mundet më të bloku. Dhe me pare këna blesë me konë që më në hadhonë që të përëtë. Dhe më në falë dikush barem prapë që së përënë që përënë. Që përënë, që apëni si zhurëm që shdo? Apenin, e stavish kur... Bënë të nkuën edhe kur jenë mbrenë. Kur jenë mbrenë, a stavish kur bënë një ushtime madhe. Shkur që shohë hapësha, shtu ishë është një
10 herë më e madhe. Po që, si për shetë. Për fatë. Ishtë me inqizu vetëm i hodërgu. Kur banë. Qështë për dëgjohet ka në analizimin si na ju i varë. Po, që shtu të në kumpën që e pe aty të shetë kablat që stilën. Po. Që pak në dikon, pak një herë më zhvesh një telë. Të marë. Kemi tentu me e thirë edhe dje, e po tentojmë edhe një herë me e thirë sot. Bëhet fjallë për drejtorin e inspektoratit të Kosovës, Florian Dushin, edhe kemi me pyt lidhur me kanalizimin në podrumin e kompleksit Irta. Po, e provojmë edhe një herë. Po, na e nalë krejtë. Si shduke zotri Dushi është i nxënur, edhe nuk është i interesuar me u prononcu. E na shpresojmë që kur të shek këtë video, ka me ndërmarrë diçka lidhur me situatën që është kriju në kompleksin Irta.